shkallët dy e tri, sa pora zilja për pushim. O bori shkollës ku më shim, si tu fasosht në fluturim. Mbylli dyer e mbylli shkolla, si boshoj rrugët tonë. Ky Covid i tërbuar që gjithë botën ka mbuluar, ka kuror por s'është mbret, se shqiptarët janë mbret vet. Shqipëria s'ka nevojë për ta atilë kuror, ka nevojë për fëminë që t'ja gëzoj shtëpinë. Shqipëria nuk ka frikë nga të... Nuk ka si ky gjimnazim, i minuarem qolaku. Duke si kur bota është ndalur dhe po merë frymë lirisht. Par nga një këndvështrimi i ftohtë, duket sikur për një çast kishim nevojë të ndalonim, të reflektonim, të shpenzonim kohë me familjen, të lexonim më shumë, të merrnim energji të humbura, pra më në fund të largonim justifikimin e zakonshëm, nuk kam kohë. Por sado ta shohësh çdo gjë nga ky këndvështrim, është 99% tjetër i mbushur me pasiguri dhe frikë. Ka mekanizma që me mungesën e burokracive do të mungojnë në këtë rast, do të ushtrojnë detyrën që se kanë bërë prej kohësh. E së fundmi, detyra dhe misioni i takon të gjithve, pasi jeta e secilit është në dorën e vet, pavarësisht masave që çdo qeveri do të ndërmarrë. Ndaj e rëndësishme është higjiena, izolimi dhe kujdesi. Bashk doja dal. Sa shpejt e humbasim sensin e kohës apo jo? Mira sekonda, mira çaste, zhduke dhe drejtë larg diku në pusin e thellë të kujtimeve që quhet kohë. Dhe një ditë qëndrojmë para pasqyrës, me flokë të thinjur dhe plot rudha, që shfaqen si një libër që dëshiron të flasë, të tregoj historinë tonë, por nuk mundet. Dhe kështu vazhdojnë gjithmonë, derisa ne ngelemi thjesht kujtim në zemrat e njerëzve që na kanë dashur, apo tregim në gojta atyre që do të vinë më pas. Dhe papritur themi se sa e sa vite kanë kaluar para syve tanë, që tani duken thjesht si minuta. E kujtohemi, bijem në mendime se çfarë është jeta. Po pra, çfarë është jeta? Pyetje që duket sikur çdo kush e ka përgjigjen gati. Por jo. Kjo është një pyetje enigmatike, plot dilemave që të fut në mendime të thella, ose më sakt, një labirint plot anë. Të hutuar në rrugë boshe, të friksuara, pa njëri e të trembur. Të ngecur në një furtun të furishme, të tila sfida janë për ne. Njerëzit e fort, donse në mes të sepanjores friksuese, ne qëndrojmë ashpërsisht të fort e strateg, të bashkuar, gjithmonë plan për t'ja dalë, sepse edhe pas luhis shkëlqen djeli i lavdisët të fortit, të duruarit. Kohë më të mira e presin me vullnetin, me dëshiren dhe forcën e pa imagjinueshme njeriu në vërtytëshëm, ne. Do njëherë një arsye vogël krijon gjëra madhështore. Dëshira për të jetuar më nga mrekullitë e jetës, për të parë, për të dëgjuar e për të ndjerë, kryen magji. Dëshira jone për bashkët na bën të ndihemi edhe pse jemi pranë, të forcohemi bashkërisht, donse larg, për të përqafuar në ditë po aq të pastra sa ky qëllim. Në fund të fundit, askush nuk mund të ndaloj mirësinë, të gjallë për të përjetuar, jetën për të vazhduar. Kur dëshiron diçka fort, lufton për të me shpirt. Kur lufton me shpirt, arrin gjithë synimet e tua. Një luftë e tillë nxitet nga një forcë e pashtershme. Kush mund të fitojë përpara guximit, fuqisë, dëshirës e vullnetit? Zjelli një qenie shpirtërore është i pamatshëm me një armik të pafrym, të prangosur para së fuqishmes. Prandaj, ne do t'ja dalim. Drita në fund të tunelit, ne e krijojmë atë. Pret lumturia, pret e pazbuluara, presim për jetimet. Të gjitha këto do të vinë sepse ne mundemi dhe ne do t'i sjellim së bashku nga forca, durimi e vullneti, nga ne, për ne dhe për njerëzimin, nga ne dhe për jetën tonë. Të luftuarit është e thjesht për njerëzit që duan jetën pa kushte. Luftojnë pa kushte, për të dashur pa kushte. Ne do t'jo dalim sepse mundemi, sepse jemi ne, sepse arrim të duam, synojmë, fitojmë.